Romakët, kapitulli 7. Të vdekur për ligjin, ne i shërbejmë Perëndis me frymë të rinuar. Lufta ndërmjet mishit dhe frymës. Apo nuk e dini o vëllezër, sepse nëse unë po u flas njerëzve që e njohin ligjin, se ligji ka pushtet mbi njeriu përsa koha i rron, sepse gruaja e martuar është e lidhur nga ligji me burrin derisa ai rron. Por po i vdiq burri, lirohet nga ligji i burrit. Prandaj, nëse kur i rron burri, ajo bashkohet me një burr tjetër, do të quhet shkelës e kurorës. Por, kur i vdes burri, ajo është e liruar nga ligji, që të mos jetë shkelës e kurorës, po bë gruaja e një burri tjetër. Kështu pra, vëllezër të mi, edhe ju jeni të vdekur për ligjin me anë të trupit të Jezus Krishtit, që të bashkoheni me një tjetër që u ringjallë prej të vdekurit, që t'i japim fryte Perëndis. Sepse, kur ishim në mish, pasionet mëkatare që ishin me anë të ligjit, veproni në gjymtyrët tona, duke sjell fryte vdekjeje. Por tani jemi zgjidhur nga ligji, duke qënë të vdekur, nga çka na mbante të lidhur. Prandaj shërbejmë në risinë e frymës, dhe jo në vjetërsinë e shkronjës. Çfarë të themi pra? Se ligji është mëkat? Ashtu mos qoftë. Mëkatin unë nuk do ta kisha njohur veç se me anë të ligjit, sepse unë nuk do ta kisha njohur lakmin, po të mos thoshte ligji mos lakmo. Por mëkati, duke marrë shkas nga ky urdhërim, ngjalli në mua çdo lakmi, sepse pa ligj mëkati është i vdekur. Dikur unë jetoja pa ligj, por kur erdhi urdhërimi, mëkati u ngjall dhe unë vdiqa, dhe urdhërimi që u dha për jetë më solli vdekjen. Sepse mëkati, duke gjetur rastin me anë të urdhërit, më mashtroi dhe me anë të tij më vrau. Kështu ligji është i shenjtë, se urdhërimi është i shenjtë, i drejtë dhe i mirë. Ajo gjë pra, që është e mirë, u bë vdekje për mua, ashtu mos qoftë, por mëkati, që të duket mëkat, me anë të së mirës më pruri vdekjen, që mëkati të bëhet edhe më tepër mëkat në përmjet urdhërimit. Sepse ne e dim se ligji është frymëror, por unë jam i mish, i shitur mëkatit si sklav. Sepse unë nuk kuptoj atë që bëj, sepse nuk bëj atë që dua, por bëj atë që urrej. Edhe nëse bëj atë që nuk dua, unë pranoj që ligji është i mirë. Por tani, nuk jam më unë që veproj, por mëkati që banon në mua. Në fakt, unë e di se në mua, do me thënë në mishin tim, nuk banon asgjë e mirë, sepse, ndonë se kam dëshirën për të bërë të mirën, nuk ja gjej mënyrën. Në fakt, të mirën që unë e dua nuk e bëj, por të keqen që nuk e dua atë bëj. Edhe në qoftë se bëj atë që nuk dua, si jam më vetë ai që e bëj, por është mëkati që banon në mua. Unë pra, po zbuloj këtë ligj, duke dashur të bëj të mirën, e keqja gjendet në mua. Në fakt, unë gjej kënaqësi në ligjin e Perëndis si pas njeriu të brendshëm, por shoh një ligj tjetër në gjymtyrët e mia,
që lufton kundër ligjit të mendjes sime dhe që më bën sklav të ligjit të mëkatit që është në gjymtyrët e mia. Oh, njeri i mirë që jam, kush do të më çliroj nga ky trup i vdekjes? I faleminderit Perëndis me anë të Jezus Krishtit Zotit ton. Unë vetë pra, me mendjen, i shërbej ligjit të Perëndis, por me mishin ligjit të mëkatit. Romakët, kapitulli 8. Jeta e re nën hir, sipas frymës së shenjtë dhe të birësimit. Tani pra, nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus, që nuk ecin sipas mishit, por sipas frymës, sepse ligji i frymës jetës në Jezus Krishtin më çliroi nga ligji i mëkatit dhe i vdekjes. Sepse ato që ishte pa mundur për ligjin, sepse ishte pa forcë për shkak të mishit, Perëndia, duke dërguar birin e vet në shëmbëllim mishi mëkatar, edhe për mëkat e dënoi mëkatin në mish, që të përmbushe drejtësia e ligjit në ne, që nuk ecim si pas mishit, por si pas frymës. Sepse ata që rojnë si pas mishit, e qojnë mandje në gjërat e mishit, por ata që rojnë si pas frymës, në gjërat e frymës. Në fakt, mendja e kontrolluar nga mishi prodhon vdekje, por mendja e kontrolluar nga fryma prodhon jetë dhe paqe. Në fakt, mendja e kontrolluar nga mishi është armiqësi kundër Perëndisë, sepse nuk i nënshtrohet ligjit të Perëndisë dhe as nuk mundet. Prandaj, ata që janë në mish nuk mund t'i pëlqejnë Perëndis. Nëse fryma e Perëndis banon në ju, ju nuk jeni më në mish, por në frym. Por në qoftë se ndokush nuk ka frymën e Krishtit, ai nuk i përket atij. Nëse Krishti është në ju, trupi patjetër është i vdekur për shkak të mëkatit, por fryma është jetë për shkak të drejtësisë. Dhe në qoftë se fryma i ati që ringjalli Krishtin prej së vdekurish banon në ju, ai që ringjalli Krishtin prej së vdekurish do t'u japë jetë edhe trupave tuaj vdekatar me anë të frymës së ti që banon në ju. Prandaj vëllezër, ne jemi debitor, jo të mishit, që të rrojmë si pas mishit, sepse po të rroni si pas mishit, ju do të vdisni, por nëse me anë të frymës i bëni të vdesin veprat e trupit, ju do të rroni. Sepse të gjitha ata që udhëhiqen nga fryma e Perëndis, janë bi të Perëndis, sepse ju nuk keni marrë një frymë robërie që të keni përsëri frikë, por keni marrë frymën e birësisë, me anë të së cilës ne therrasim Abba o At. Vet fryma i dëshmon frymës son se ne jemi bi të Perëndisë, dhe nëse jemi bi, jemi edhe trashëgimtar. Trashëgimtar të Perëndisë dhe bashk trashëgimtar të Krishtit, nëse vuajmë me të dhe lavdojmë. Frytet më të para të frymës, shpresa, ndërhyrja, zgjedhja. Unë, në fakt, mendoj se vuajtjet e kohës së tanishme nuk vlejnë as pak të krahasohen me lavdin që do të shfaqet në ne.
sepse dëshira e flakët e krijesës pret me padurim shfaqjen e bijve të Perëndis, sepse krijesa ju nënshtrua kotësisë, jo me vullnetin e vet, po për shkak të atij që e nënshtroi, me shpresë që vet krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndis. Sepse ne e dim se deri tani mbar bota e krijuar rënkon dhe është në mundim. Dhe jo vetëm kaq, por edhe ne vetë që kemi parë frytet e para të frymës, vajtojmë në veten tonë, duke pritur flakët, birërimin, shpengimin e trupit tonë. Sepse me shpresë ne shpëtuam, por shpresa që duket nuk është shpresë. Sepse atë që dikush e sheh, si mundet edhe ta shpresoj? Por në qoftë se ne shpresojmë atë që se shohim, atë gjë e presim me durim. Kështu pra, edhe fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse ne nuk dim çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikur se duhet, por vetë fryma ndërhyn për ne me psherëtima të patregueshme, haleluja lavdi Zotit. Dhe ai që heton zemrat, e di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shenjtorët si pas Perëndis. Dhe ne e dim se të gjitha gjërat bashkë veprojnë për të mirë, për ata që e duan Perëndin, për ata që janë të thirrur si pas qëllimit të ti, sepse ata që ai i ka njohur që më parë, ata edhe i ka paracaktuar që të jenë të ngjashëm me shëmbëllëtyrën e birit të ti, kështu që ai të jetë i paralinduri në mes të shumë vëllezërve. Dhe ata që ai i paracaktoi edhe i thirri, dhe ata që i thirri edhe i shfaqsoi, dhe ata që i shfaqsoi, ata edhe i përlëvdoi. Himni i fitores, Perëndia për ne. Haleluja. Çfarë të themi pra për këto gjëra? Në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Sepse ai që nuk e kurseu birin e vet, por e dha për të gjithë ne, qysh nuk do të na dhurojë të gjitha gjërat bashkë me të? Kush do t'i padis të zgjedhurit e Perëndis? Perëndia është ai që i shfaqson. Kush është ai që do t'i dënoj? Krishti është ai që vdiq, po për më tepër ai u ringjall. Ai është në të djathtë të Perëndis dhe ai ndërmjetëson për ne. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi, angushtica, a përndjekja, a uria, a të zhveshurit, a rreziku, a shpata. Si që është të shkruar, për ty po vritemi gjithë ditën, unë numëruam si dele për therje, por në të gjitha këto gjëra, ne jemi më shumë se fitimtar, për hirë të ati që na deshi, sepse unë jam i bindur, se as vdekja, as jeta, as angjëjt, as pushtetet, as fuqia, dhe as gjërat e tashme, dhe as gjërat e ardhshme, as lartësit, as thellësit, as ndonjë tjetër krijesë, nuk do të mund të na ndajë nga dashuria e Perëndis që është në Jezus Krishtin, Zotin ton. Haleluja! Haleluja, Jezus! Romakët, kapitulli 9. Dhimbja e palit për mos besimin e Izraelit. Unë them të vërtetën në Krishtin, nuk gënjej dhe jap dëshmi me mua ndërgjegja ime me anë të frymës së shenjtë. Kam një trishtim të madh dhe një dhimbje të vazhdueshme në zemrën time, sepse do të doja të isha veti mallkuar, i ndar nga Krishti, për vëllezërit e mi
për fare fisin tim si pas mishit, të cilët janë Izraelit, dhe atyre u përket birëria, lavdia, beslidhjet, shpalja ligjit, shërbimi hynor dhe premtimet. Të tyre janë edhe etërit, prej të cilëve rjedh si pas mishit Krishti, i cili është përmbi çdo gjë perëndi i bekuar për jetë. Amen. Liria absolute e hirit të Perëndisë. Por kjo nuk do të thotë se fjala e Perëndisë ra poshtë, sepse jo të gjithë që janë nga Izraeli, janë Izrael. As sepse janë pasardhës e Abrahamit, janë të gjithë bi, por në Isakun do të quhet pasardhja jote. Do të thotë, nuk janë bijtë e Perëndisë ata që lindin prej mishi, por vetëm bijtë e premtimit numërohen si pasardhës, sepse kjo është fjala e premtimit. Në këtë kohë do të vi dhe Sara do të ketë një birë. Dhe jo vetëm aq, por edhe Rebeka mbeti shtatzën nga një njeri vetëm, Isakun, atin ton, sepse para se t'i lindin fëmijët dhe para se të bënin do një të mira të keqe, që të mbete i patundur propozimi Perëndisë për të zgjedhur jo si pas veprave, por prej ati që thërret, ju tha saj, më i madhi do t'i shërbej më të voglit. Si që është shkruar, e desha Jakobin dhe e urreva Ezaun. Çfarë të themi pra? Mos ka pa drejtësi tek Perëndia, as pak. Ai i thot në fakt Mojsiut, do të kem mëshirë për atë që të kem mëshirë, dhe do të kem dhe mëshuri për atë që do të kem dhe mëshuri. Kështu pra, kjo nuk varet as prej atij që do, as prej atij që vrapon, por nga Perëndia që shfaq mëshirë. Sepse shkrimi i thot faraonit, pikërisht për këtë gjë të ngrita, që të tregoj të ti fuqin time dhe të shpallet emrim mbi mbar dhe unë. Kështu, a i ka mëshirë për atë që do dhe ngurtëson atë që do. Ti do të më thuash pra, pse vazhdon të ankohet? Kush mund në fakt t'i rezistoj vullnetit të ti? Po kush je ti o njeri që i kundër përgjigjesh Perëndisë? A mund t'i thot ena mjeshtrit përse më bëre kështu? A nuk ka vallë fuqi po çari mbi argjilën për të bërë nga po ai brum një enë për nderim edhe një tjetër për të shnderim? Dhe çfarë të thuash, nëse Perëndia, duke dashur të tregoj zemërimin e ti dhe të bëj të njohur pushtetin e ti, duroj me shumë zemërgjërsi enët e zemërimit që qenë bërë për prishje, dhe që të bëj të njohur pasurit e lavdisë të ti nda enëve të mëshirës, të cilat i përgatiti për lavdi, mbi ne, që edhe na thirri, jo vetëm nga judejnët, por edhe nga jo hebrejnët. Ashtu si thot ai tek Osea, unë do ta quaj popullin tim atë që s'ka qenë popullin dhe të dashur atë të mos dashurin. Dhe do të ndodh që atje ku është thënë atyre, ju nuk jeni popullim, atje do të quheni bi të Perëndisë së gjallë. Por Isaia thërret për Izraelin, edhe si kur të ishte numri i bijve të Izraelit si rëra e detit, vetëm mbetja e ti do të shpëtohet. Në fakt, ai do të realizoj vendimin e ti me drejtësi, sepse Zoti do të realizoj dhe do të përshpejtoj vendimin e ti mbi tokë. Dhe ashtu si profetizoi Isaia, në qoftë se Perëndia e ushtrive nuk do të na kishte lënë farë, do të ishim bërë si Sodoma dhe do të kishim ngjarë Gomorës.
Çfarë të themi pra? Se jo hebrejt, që nuk kërkuan drejtësin, e fituan drejtësin, por atë drejtësi që vjen nga besimi, ndërsa Izraeli, që kërkon të ligjin e drejtësis, nuk arriti në ligjin e drejtësis. Përse? Sepse e kërkon të, jo me anë të besimit, por me anë të veprave të ligjit, sepse ata u penguan në gurin e pengesës. Ashtu si që është shkruar. Ja, unë po vë në Sion një gur pengese dhe një shkëmb skandali, dhe kushdo që i beson ati, nuk do të turpërohet. Aleluja. Romakët, kapitulli 10. Judejnët e hodhën poshtë drejtësinë e Perëndisë. Vëllezër, dëshira e zemrës time dhe lutja që i drejtoj Perëndisë për Izraelin është për shpëtim të ti. Sepse unë dëshmoj për ta se kanë zel për Perëndin, por jo si pas njohuris. Sepse duke mos njohur njohuri drejtësinë e Perëndisë dhe duke kërkuar të vendosin drejtësinë e vet, nuk ju nënshtruan drejtësisë së Perëndisë. Sepse përfundimi ligjit është Krishti, për shfaqësimin e kujdo që beson. Sepse Mojsiu kështu e përshkruan drejtësinë që vjen nga ligji. Njeriu që bën këto gjëra do të rrojë me anë të tyre, por drejtësia që vjen nga besimi thot kështu: mos thuaj në zemrën tënde, kush do të ngjitet në qiell? Kjo do të thot që të zbres Krishti. Ose, kush do të zbres në humner? Kjo do të thot që të sjell lart Krishtin prej së vdekurish. Po që thot pra? Fjala është pranë teje, në gojën tënde dhe në zemrën tënde. Kjo është fjala e besimit që ne predikojmë. Sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh. Sepse me zemër njeriu beson në drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfim për shpëtim. Sepse shkrimi thot, kushdo që beson në të nuk do të turpërohet. Sepse nuk ka dallim në mes judeu dhe grekut, sepse një i vetëm është Perëndia i të gjithve, i pasur ndaj të gjithë atyre që e therrasin. Në fakt, kushdo që do ta therras emrin e Zotit, do të shpëtohet. Si do ta therrasin pra atë të cilit nuk i besuan? Dhe si do të besojnë tek ai për të cilin nuk kanë dëgjuar? Dhe si do të dëgjojnë kur s'ka kush i predikon? Dhe si do të predikojnë pa qenë dërguar? Siç është të shkruar, sa të bukura janë këmbët e atyre që shpallin paqen, që shpallin lajme të mira. Por jo të gjithë ju bindën Ungjillit, sepse Isaia thot: o Perëndi, kush i besoi predikimit ton? Besimi pra vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi vjen nga fjala e Perëndisë. Por un them, mos nuk dëgjuan? Madje zëri i tyre mori mbar dheun dhe fjalët e tyre shkuan deri në skajet më të largëta të tokës. Por un them, mos nuk e kuptoi Izraeli? Mojsiu tha i pari: unë do t'ju shtije në xhelozi me një komb që s'është fare komb. Do t'ju bëj të zemëroheni me anë të një kombi të marr. Dhe Isaia me guxim thot: unë u gjeta nga ata që nuk më kërkonin. Unë ju shfaqa atyre që nuk pyesnin për mua. Por lidhur me Izraelin ai thot: gjithë ditën i shtriva duart e mia drejt një populli të pabindur dhe kundërthënës.
Romakët, kapitulli 11. E ardhmja e Izraelit. Un pra them, a thua Perëndia e hodhi poshtë popullin e vet? As pak, sepse dhe un jam Izraelit, nga pasardhja e Abrahamit, nga fisi i Benjaminit. Perëndia nuk e hodhi poshtë popullin e vet, të cilin e njohu që përpara. A nuk e dini ju, thot shkrimi për Elian, si i drejtohet ai Perëndis kundër Izraelit duke thënë: O Zot, profetët e tu i vranë dhe altarët e tu i prishën, dhe unë betaj vetëm dhe ata kërkojnë jetën time. Po çfarë i tha zëri hynor? Kam lënë për veten time 7000 burra, që nuk kanë rënë në gjunjë për para Baalit. Kështu pra, edhe në kohën e tanishme, kam betur një mbetje mbas zgjedhjes së hirit. Dhe, po të jetë prej hirit, për ndryshe, hiri nuk do të ishte më hir, për ndryshe, vepra nuk do të ishte më vepër. E çfarë atëherë? Izraeli nuk e mori atë që kërkonte, kurse të zgjedhurit e morën dhe të tjerët u verbuan, siç është të shkruar: Perëndia u dha atyre vesh, Perëndia u dha atyre frym hutimi, sy që të mos dëgjonin dhe vesh që të mos dëgjojnë deri në ditën e sotme. Dhe Davidi thot: Tryeza e tyre ju bëf të lak, një kurth, një penges dhe një shpagim. Sytë e tyre u e rësofshin që të mos shohin, dhe kurrizin e tyre kërruse për gjithnja. Unë them pra, mos u penguan që të rëzohen as pak, por me anë të rëzimit të tyre, u erdhi shpëtimi jo hebrejve që t'i shtjera ta në gjelozi. Edhe nëse rëzimi tyre është fitim për botën dhe paksimi tyre është fitim për jo hebrejn, sa më tepër do të jetë mbushëllia e tyre? Sepse unë po ju flas juve, jo hebrejnve, duke qënë se jam apostulli jo hebrejnve dhe unë e nderoj shërbesën time, për të provuar se në ndonjë mënyrë mund t'i provokoj se mos i shtije në zili ata që janë mishi im, edhe shpëtoj disa prej tyre. Sepse në qoftë të se, refuzimi tyre është pajtim për botën, çdo të jetë ripranimi tyre, përveç se kalimi prej vdekjes në jetë. Edhe po të jenë pemët e para të shenjta, edhe e tëra është e shenjë, edhe po të jetë rënja e shenjë, edhe degët janë të shenjta. Edhe si kur të këputen disa deg, ti që ishe u lastër u shartove në vënd të tyre dhe u bëre pjestar i rënjës dhe i majmëris së drurit të ulirit. Mos u mburr kundër degëve, por nëse mburrësh kundër tyre, mos harro se nuk e mban ti rënjën, o rënja të mban ty. Do të thuash pra, degët u pren që të shartohem mun. Mirë, ato u pren për mos besimin, por ti që ndron për shkak të besimit, mos u kreno, por druaj. Sepse nëse Perëndia nuk i kurseu degët natyrore, shiko se mos nuk të kursen edhe ty. Shih pra mirësin dhe reptësin e Perëndis, reptësin mbi ata që u rrëzuan, edhe mirësin ndaj teje, në qoftë se ti do të ngulmosh në mirësi, për ndryshe edhe ti do të këputesh. Kështu edhe ata, nëse nuk do të qëndroj në besim, do të shartohen, sepse Perëndia është i fuqishëm, ti shartoj për sëri. Sepse në qoftë se ti u këpute nga ulir i egër prej natyre, dhe u shartove kundër natyres në uli të butë, aq më tepër këto që janë degë prej natyre, do të shartohen në ullirin e vetë.
sepse nuk dua o vëllezër që ju të jeni të paditur, këtë të fshet që të mos mbaheni me të madhë në vetën tuaj, se i ka ndodhur një ngurtësim një pjesët e Izraelit, derisa të ketë hyrë të rësia e jo hebrejve, dhe kështu mbar Izraeli do të shpëtohet, si kurse është të shkruar, nga Sioni do të vi çlirimtari, dhe do të largoj pa besin nga Jakobi, dhe kjo do të jetë beslidhja ime me ta, kur unë t'ju heqë mëkatet e tyre. Përsa i përket ungjillit, ata janë armiq për hirin tuaj, por përsa i përket zgjedhjes, janë të dashur për hir të etërve. Sepse dhuntit dhe thirrja e Perëndis janë të pakthyeshme, sepse si kundër edhe ju dikur ishit të pabindur ndaj Perëndis, por tani fituat mëshirën për shkak të pabindjes së tyre. Kështu, edhe këta tani u bën të padëgjueshëm, që me anë të mëshirës që u tregua për ju, të fitojnë edhe ata mëshirë, sepse Perëndia i mbylli të gjithë në padëgjes, që të ketë mëshirë për të gjithë. Himni i adhurimit. O thellësi pasurie, urtësie dhe diturie të Perëndis, sa të pa hulumtueshme janë gjykimet e ti dhe të pa shtershme janë udhët e ti, sepse kush e njohu mendjen e Zotit, ose kush u bë këshilltari i ti, ose kush i dha ati më parë që të ketë për të marrë shpagim, sepse prej ti me anë të ti dhe për të janë të gjitha gjërat. Lavdi ati për jetë. Amen. Haleluja. Mirëmëngjesit të gjitha. Deri këtu e kisha unë. Deri këtu ishte leximi për këtë mëngjes. Ju ftoj të ndiqni faqen në vazhdim, se ka motra dhe vëllezër që do ndajnë akoma më tepër nga fjala e Perëndisë. Paqe, bekime, dëgjohemi nesër.